Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Më thoni zotëri. Në rast parë do ta nis me një urim për kombëtaren. Po, edhe kombëtaren e Kosovës. Po, për kombëtaren shqiptar. E dyta. Aha. Në lidhje se do më falni se ka rreth 10 ditë që kam dashur të marr në telefon, po ta kene pa mundur nga kesa. Për vrasjen e gjyqtarit, desha las 2 fjalë, po kam edhe gjëra të tjera, nëse do më lejoni. Po. Gjyqtari nuk e vrau djalosh i Skadrana, ishte një djalosh i ri me ëndra të ecën përpara, por atë e vrau drejtësia e gabuar. Për 35 vite për të marrë pronën e vet, gjyq sot e gjyq nesër, gjyq sot e gjyq nesër, populli është i lodhur, i mërzitur, i stërmundua. Ata e vrau Irena Gjoga që mbani Edi Rama, me gjithë ato korrupsione, me gjithë ato që ka bë që e digjti populli, edhe man vetëm që do në Sali Berisha gjega i spri pune për gjëra të tjera, e ma Simania që ka bë Batardi në Shkodër, Balla pashtu ministri i Rendi që akuzohet për lidhje me fonda. Okej. Po, dhe më fati, edhe Brasja që doli duke vjedhur zgjedhjet, tani se ko votojmë një, votojmë për dërë, a votojmë për sëmë, e di popli këtë punë, nuk i di asë Brasja s'ka skurgush, që të vjedhi votat tona, po që se ka vjedh votat tona, ka vjedh mirin tonë. Sigurisht. Du të them dy fjalë për të përcim prapë. Unë para 2 javës kam qenë të gjykata apelit dhe kam kërkuar takim me kryetarin e gjykatës për 2 gjyqtarë që bëjnë gjyqje pa e lajmëruar, bëjnë bashkëpunim me këto organizatat kriminale që si quhen to me djalin e atij ish kryetari i gjykatës lartë Besart Shehun, Lart Demiri gjyqtari Mirjan Mustafaj, pa lajmëruar fare as tek e gjyq, as u bë gjyqi, as do t'i paguaj parat, as s'ke do t'i pagu parat, edhe japin këtij të përbarimit, se ka një lidhje me përqindje këta, e thotë të paguaj kaq lek. Unë i kam paguar në muaj maj, kam paguar 2 milion gjoba të fjala se ka shku për kontrolli shtetit. Okej. Në 2019 ishte blokuar vendi nga Covidi, edhe unë isha ortak me ca të huaj, ata nuk kishin mundësi për të ardhur në Shqipëri. Edhe në 2021 ishin pas ka shku kontrolli shtetit, nëpërmjet në një personi që fjala se mund të ta ulim nga ekonomia të person, me lidhje këto të 2 palët PD, PS atje nga kontrolli shtetit me Partinë Socialiste, edhe kanë vendosur 2 gjoba. Mirë, po pse s'ka lajmëruar? Tu kishte lajmëruar ministria që ti ke këtë gjobë, ti s'ke paraqit këtë. Kompania ka pas mbyllur me që ka bë biznesin për mos. Po okej, e kuptoj. Biznesi. Çfarë ka pasoja që ka sjell kjo? Po, ka sjell pasoja se unë i kam paguar, jam vetë i kadri administratori ishte jashtë, edhe i kam paguar të domu këto gjoba, kam paguar dhe 360.000 lek, djali që bashkëpunojnë kjo organizata kriminale, që pa bo gjyqi, do më thënë bo gjyqi, nuk lajmërohet personi, edhe ja kalojnë atij për lek e raj. Edhe i kam paguar dhe 360.000 lek organizatës kriminale. Si ka mundësi që këta nuk bën gjyq edhe nuk lajmërojnë popullin? Këto janë organizata kriminale për mu. Absolutisht. Ja filluan në 2016 me drogën, me Hakis Shakun, me drejtorët e policisë. Që na kujtove. Pse Artan Didi të kujtohet Artan Didi, more, kthyen nga jashtë Robocopin. Po të më fali, shkoshin fugonat, sikur me qenë si fugonat e Kamshës duke dërguar punëtorë, duke mbjellur drogës. Si ka mundësi gjithë kjo polici nuk e dite. Se ku e mbjell droga. Tash e dim që e dinin. Gjithë të gjykata. Dakor, do të flas 2 fjalë për spitalet. Jo, lutem se s'mund mbulosh gjithë qeverisjen Rama në 4 mandate gjatë një telefonate. Faleminderit shumë për telefonatën. Do na duhet të japim hapësirë dhe të tjerëve. Në fakt, shumë janë ata që kanë shkruar mesazhe. Faleminderit për temat e denoncimet, për mos i lini në heshtje rastin e kredive se po i zhvasin në mënyrë tjetër qytetarët. Oh.